Ta kemi më të s'kemi valë zupak, ojte. Më të s'kemi valë zupak. Jemi këthyrë në studio, faleminderit shumë që qëndroni me ne me alarmin. Do të kemi edhe intervistën e radhës tani për të biseduar për një tjetër projekt interesant. Duket se dita e sot më është mbushur plot me aktivitete. Ka nga gjitha anët. Kështu që më thoni që s'ka aktivitete dhe nuk ka gjëra që organizohen, sepse vetëm sot i kishim tre, por ka edhe të tjera. Sidomos duke pas parasysh që ishin të fushave të ndryshme, kështu që për secilin ka hapësirë. Patjetër, që nga sporti, që nga aktivitetet të ndryshme, me fotografi dhe me video, me blogje e gjëra të tjera. Por të ndalemi tek ty tani, tek aktiviteti i radhës që është projekti Building Musical Bridges in the Western Balkans, dhe i cili si vjetë vjen në dy faza, por për të mësuar më tepër në lidhe me këta aktivitet dhe detajet dhe të dy fazat se kur në cilën periudhë janë, do të kemi këtu në studio Desar Sulejmani. Mirë se vjen. Mirë se vjen, mirë mëngjese. Keni edhe mundësi hapësira shumë të mirë. Desar, mirë mëngjese. Më fal, o zot, ku gjeta Denisin unë? Desar. Kërkoj ndjes. Desar, mirë se erdhe këtu, është kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Se po bëshim muhabet në lidhje me atë që po thotë ti për projektet, për ambientet në fakt këtu, edhe normalisht përveç të tjera, edhe energjia e mirë e misafirëve i plotson këtë ambient. Si jam fillimisht ti me mëngjeset? Mirë, shumë mirë, unë jam person që ngrihem herët, më nuk e kam absolutisht problem ngritjen herë dhe ushtroj. Unë jam pianist dhe dirigent dhe gjithmonë kam ushtruar herët në mëngjes si pianist dhe kam si thosh kohën time të preferuar, se i më i qetë, më i çlirur nga ato artistat e natës që e gjejnë. Nëse është e nevojshme edhe rrin natën sepse puna mund ta sjellë një gjë të tillë, po kjo nuk do të thotë që nuk çohem përsëri herët. Kështu që a janë të kënaqur komshit me ato ushtrimet e tua në mëngjes? Nuk dëgjojnë sepse edhe nëse studiojnë janë gjumë të thella, po. Edhe nëse të gjojnë janë tingu i të bukur, kështu që nuk po përsej që ishtë të zonë. Unë mendoj se po detani nuk kam pasur asë një ankes. Mirë, pandalimi tek projekti, si që tham, do ndahet në dy faza, apo ju të regona më shumë detaj rrët këtyre dy fazave. Si që thate dhe ju, bëjt fjallë... Që gjithë me qenë kështu? Bëjt fjallë për projektin relativisht të madhë, Building Musical Bridges in the Western Balkans, i cili ka filluar me 23 shtator me klasat e performimit të kitarës në Mitrovic. Ka vazhduar që nga hëna e kaluar, të më thënë që pardje këtu në Prishtinë, me 4 klasat të tjera të pianos, drejtuar nga pianistja e minjohër kosovare Ardita Statovci, pastaj violin nga një koleg nga Turqia, profesor doktor Orhan Ahiskal, me masterklasën e klarinetës nga Jordi Pons, nga Spanja dhe nga Zvicra, si dhe masterklasa e flautit e drejtuar nga profesori nga Beograti Ljubisha Jovanović. Kjo është faza parë, si që dhe e thate dhe ju, në kuadrin e Akademisë Verore të Muzikës, ESMA, European Summer Music Academy, cila zhvillohet prej vitit 2012 këtu në Prishtinë. Faza 2 do filloj me datën 7 tetor, do vazhdoj dhe me 18 tetor, fillimisht në Prishtinë, ku do mblidhen 30 të ri muzikant hardcore nga 6 vëndet e Balkanit Perëndimor. Do ushtrojnë me njëri tjetrin, do formojmë situashat orkestrën Western Balkans Youth Orchestra, ku do të kemi të thirur edhe pedagogë të harqeve nga Gjermania, nga Spanja, Austria dhe Çekia. Do kemi koncertin inaugurues të orkestrës, pra do më thënë është një premier, do kryot një orkestr e re në Balkanin Perëndimor, këtu në Kosovë, këtu në Prishtinë. Si që thash, koncertin e parë do të kemi me datën 14 tetor,
te sala Kuqe, pastaj do vazhdojmë me turneo koncertal në Shkup të Maqedonisë së Veriut, në salën e madhe të Filharmonisë atje, dhe koncertin e tretë e kemi në Tiranë me datë 17 tetor në kuadrë të tetorit Gjerman që zhvillohet për vit në Shqipëri. A kemi një bashkëpunim të mirë mes artistëve të vendeve të ndryshme të Ballkanit, me qenë se është një bashkëpunim i tyre? Deri tani, po, patjetër. Unë jam në fazën përfundimtare të gjetjes edhe të një muzikanti nga Serbia, po deri tani do të thonë 29 muzikantët që vijnë nga këto vendet e Ballkanit Perëndimor dhe 2 nga Gjermania, do të thonë kanë qenë shumë të interesuar për të marrë pjesë dhe për të qenë, do të thosh, pjesë e lindjes së kësaj orkestre dhe këtij misioni jo vetëm muzikor, por edhe politik, se kjo orkestër do ketë një ose ne shpresojmë dhe synojmë një jetë gjatësi të këtij formacioni orkestrali, i cili fillon tani si formacion i harqeve, por që do zhvillohet në vitet e ardhme në formacionin simfonik të një orkestre të vazhdueshme të Ballkanit Perëndimor me 60-70 të rinj që do takohen her pas here në vit dhe do kenë projektet e tyre dhe do lëvizin mbi të gjitha, do lëvizin në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Me koncerte, me punëtorisi, i thoni ju këtu, për të zhvilluar njohuritë edhe ato veçoritë personale, por edhe të përbashkëta të artistëve të rinj nga Ballkani Perëndimor. Patjetër, thënë që arti nuk përzihet me politikën, por gjithsesi, ndoshta nuk e di, a ju ka ndikuar ju edhe këtë ngjarje e fundit, sidomos le të themi me artistë nga Serbia, ose pak më parë kishim edhe drejtues që kanë ndihmuar, le të themi, në për mësim të këtyre artistëve në fakt të ri. A ka ndikuar e gjitha kjo ngjarjet e fundit politika në këtë zhvillimin e punës tuaj ose s'ka ndikuar hiç? Të them të drejtën, unë shikoj gjithmonë artin politik. Okay. Sepse po të shikojmë edhe historinë, gjithmonë artistët kanë dhënë mesazhe politike me artin e tyre, në fusha të ndryshme ose në kohë të ndryshme, por gjithmonë unë shikoj personalisht artin si politik dhe thjesht ky organizim, kjo mbledhje e këtyre të rinjve nga etni të ndryshme, nga shtete të ndryshme, nga komsi të ndryshme, këtu në Prishtinë është një mesazh paqe që i jepet Ballkanit Perëndimor, Evropës po dhe botës nga Prishtina, dhe kjo është e rëndësishme e gjithë projektit në fakt. Të simbolika politike e këtij projekti, duke u marrë me muzikën, duke u marrë me artin, është edhe më e fuqishme. Që të kthehem te pyetja juaj, në fakt ne kemi pasur gjithmonë bashkëpunime me koleg të rinj, por edhe si thua profesor nga vendet e Ballkanit Perëndimor, siç e thash edhe më përpara, tani kemi në Prishtinë një profesor nga Beogradi i cili ka kaluar pa asnjë lloj problemi në atë pikën e kufirit në Merdare. Kështu që, domethënë, ne kemi, si thua, kemi kontaktet tona me Ministrinë e Jashtme të Republikës së Kosovës, dhe të cilët do na ndihmojnë dhe na kanë shprehur gatishmërinë për të ndihmuar sikurse edhe me policinë e Kosovës. Domethënë, këto janë gjëra që zgjidhen mes vetes dhe nuk do ketë, besoj, problem. Them që nuk do ketë asnjë problem, sidomos për qytetarët e Republikës së Bosnjës dhe Hercegovinës që do vinë në kuadrin e këtij projekti, domethënë 4 studentë, sikurse edhe 3 nga Serbia. Kështu që, domethënë, janë gjëra të rregulluara dhe në këtë rast Republika e Kosovës tregon seriozitet në mirëpritjen e këtij projekti dhe si thosh në mirëpritjen e të gjithë të rinjve që vijnë nga Ballkani Perëndimor. Tensionet janë gjithmonë politike, janë politik ditore, mos marrveshje që zgjidhen nga të tjera nivele të politikës. Ne bëjmë artin ton dhe me artin ton tregojmë që edhe politika në të vërtetë me një vullnet të mirë është relativisht e thjeshtë për të zgjidhur. Edhe mbi gjitha do të jetë një mesazh shumë i mirë për më përçu përmes këtij aktiviteti. Patjetër, të rinj edhe këtij bashkimi të mirë. Të rinj do rrin këtu, do jetojnë me njëri tjetrin, do luajnë me njëri tjetrin, do njohin njëri tjetrin më mirë, kështu që edhe barrierat që mund të ekzistojnë përpara zhvillimit të këtij projekti nuk do ekzistojnë më, domethënë do lihen pas dhe do krijojnë miqësi të reja dhe kjo është më e rëndësishme gjithë kësaj iniciative. Përfund artistët do të
jenë artistri kryesisht? Po, nga mosha 17 deri 25-26. Edhe janë artist, janë muzikant profesionist të muzikës klasike, edhe programi është i tillë, fillimisht për të njohur veten, për të formësuar një herë si formacion orkestral. Pastaj, siç e thash edhe më përpara, projektet e tjera janë edhe më të rëndësishme, më interesante dhe duam të jemi, si thua, shkëndi e një arti edhe një niveli shumë të lartë artistik këtu në Ballkanin Perëndimor. Ne urojmë shumë që të shkojë gjithçka mirë dhe ashtu siç e keni planifikuar dhe është në fakt normalisht një nismë e bukur edhe aktivitete të bukura në fakt për gjithë ata që i ndjekin edhe ata që marrin pjesë. Falenderojmë shumë që ishe këtu me ne sot. Faleminderit juve për ftesën dhe suksese në vazhdim. Faleminderit. Punë të mbar gjithashtu. Do vazhdojmë me një hapësirë publicitare për të kthyer më pas sërish në studio.